Si që ceka, burimi është furnizuese i energjisë elektrike i cili furnizon të gjithë këta konsumator. Jemi duke folur për janë të dhënat të cilat nuk janë të publikuara në raport, janë të dhënat të freskta, të sapomora. Po mundemi me u bazu në këto ose mundemi në cenzus për konsum të energjisë elektrike që sigurisht ka shumë ma shumë logjikë si pas logjikës suaj. Tash, soj përket pyetjeve të deputetit Tahire, thatë, shteti ka kriju monopol edhe e kontrolon distribucionin dhe furnizimin. Furnizimi nuk kontrolohet nga shteti, është privatizuar, distribucioni nuk kontrolohet nga shteti, është privatizuar, distribucioni nuk është krijuar monopol nga shteti, por është monopol natyror. Ndërsa, sa i përket tregut të reguluar, sigurisht tregu regulohet nga regulatori i energjisë, i cili votohet nga shumica parlamentare dhe i cili ka një metodologji të bazuar në legj me të cilën ju besoj jeni të njohur, ose ishi dashur të jeni të njohur, megjithëse nga diskutimet nga njëherë nuk e di nëse jeni të njohur apo jo, dhe çështjet për këto do të kishit mundësinë sikur të ishit interesuar vërtet të diskutoni në nivel profesional për çështjet e rregullimit dhe nga kanë ardhur kostot dhe si janë shpërndar kostot, ju do të aftoni zyrën e regulatorit të energjisë dhe do të bisedoni në nivel profesional për këto çështje. Mirë po, ju nuk e keni këtë interesim, ju me rezoluta koti populiste, në metoda me të cilat nuk ullje çmimi energjisë elektrike, do një me i mashtru qytetarë që mundeni me ullë çmimin energjisë elektrike.